Ndërkohë ne të nderuar shikues, në studion e Ditarit i rikthehemi diskutimit të kësaj ore. Jemi me zotin Roland Lami, pedagog dhe analist, i cili është bashkuar me ne. Mirë se vini. Zotin Lami, viti ka nisur më intensivisht dhe më pozitivisht ndoshta nga i kaluarja. Është një përshtypje e gabuar kjo dhe si u duken palët politike në këtë rikthim që i ka mbledhur reforma zgjedhore në një tryezë për cilën diskutoi prej kohësh? Po, është perceptimi drejt, duke parë sjelljet, vendimet, iniciativat e fundit, paktën nisur nga opozita, e cila gjykon që lind nevojë të futet një strategji tjetër nga ajo e 2019-s. Me sa duket, e ka ezaruar, e ka testuar, ka parë dhe bilancet, ka parë ku janë mundësitë dhe pamundësitë, ka testuar edhe reagimin e ndërkombëtarëve, një vazhdimësi e asaj strategjie ka gjykuar në bilancin e saj politik nuk sjell avantazhet më shumë se ç'mendon apo dëshiron apo do t'i duhej. Kështu që në këtë kuptim ka ndruar kurs. Sigurisht, ku ndrohet kursi një strategjie e cila kulmon me disa veprime pak radikale, ajo ka kostot përkatëse, por ka dhe përfitimet e saj. Ne nuk kemi gjendje t'i themi dhe të flas me garanci nëse ka humbur apo ka fituar opozita në të gjithë këtë diskurs 2019-s, por mbetet për të parë tashmë e tutje se çfarë do sjellë ky diskurs, kjo strategji e re e opozitës. Zoti Lami, sigurisht që nuk kemi një garanci dhe nuk mund të themi fjalën e fundit. Megjithatë, për të bërë një bilanc analitik, pothuajse një vit nga akti ekstrem i djegjes së mandateve, u duk sikur opozita jashtëparlamentari nuk arriti të binte faktorin ndërkombëtar, por faktorin ndërkombëtar e bindi atë që do duhet rikthehet në tryezat e punës së institucione. Fakti që faktori ndërkombëtar ka reaguar në dy iniciativat in extremis të opozitës me djegjen e mandateve dhe me mosfutjen në zgjedhje ka qenë ditur qëndrimi i tyre dhe opozita e ka prologaritur këtë kosto që do të ketë kjo mos lejim apo mos mbështetje kësaj iniciative. Por opozita ndoshta është nisur me idenë tjetër që të marrë dhe të fitojë sigurinë, mbështetjen ke opinioni publik. E ka fituar vallë. E kam të vështirë ta them këtë për shkak se do të ndodhin zgjedhjet që ta testojmë këtë pjesë. Elementi i dytë, që unë mbi dakord me ju, dy aktet e pa precedent, ato që lidhen me mos prezencën në parlament dhe mos marrën pjesë në zgjedhje, pavarësisht se e kanë mbështetur apo jo faktorin ndërkombëtar, i cili duket qartë që nuk e kanë mbështetur, por po të shikosh edhe nga pikpamja politike, nuk mendoj dhe unë i mbetem idesë që kam shprehur bashkangjitur dhe disa ideve të personave të tjerë që merren me sjelljen politike, që nuk ka qenë një strategji e mirë menduar opozitës. Pavarësisht ç'mendon ajo për bilancin që mendon që ka siguruar tek opinioni publik, që zgjedhjet do na tregojnë realisht e ka siguruar apo jo atë. Megjithatë, edhe këtë herë opozita jashtëparlamentare ka gjetur një interpretim, një lexim tjetër situatës. Duke u përgjigjur kritikave për rikthimin në tryezë, ajo ka thënë se kësaj ka delegitimuar parlamentin, kuvendin e Shqipërisë dhe këtë mazhorancë. Tashmë reforma zgjedhore shumë e rëndësishme për vendin do të bëhet jashtë. Po, reforma zgjedhore në parlament do të kalojë. Votat atje do të sigurohen. Pavarësisht se kjo reformë nuk mund bëhet pa opozitën që është de facto jo de jure në parlament, pra de facto në jashtë parlamentit. Por e rëndësishme për numrat dhe votat, ama? Dhe merr vlerë kuptimin e aspektit formal që është parlamenti. Dhe këtë kuptim, parlamenti është i vetmi ambient ku zhvillohet lojë politike. Braktisja e këtij ambienti është një kosto dhe një kritik në adresë të mënyrës se si ndërtoi strategjinë opozita. Pavarësisht artikulimeve dhe artificave që nxjerr në lidhje me justifikimin pse ka dalë nga i parlament. Po parlamenti është pra vendi ku merr iniciativa, diskutohen dhe aty votohet. Nuk ka mekanizma të tjerë sistemi përtej parlamentarizmit për ta bërë këtë gjë. Besoj se keni ndjekur me koherencë të gjithë debatin për reformën zgjedhore prej kohësh dhe jo vetëm sot kur palët janë në tryezë. Sistemi është një çështje që me sa duket i bën skeptike edhe i bën të tërhiqen të dyja palët ose më saktë protagonistët kryesorë të politikës. Ka një këmbgulje nga opozita e re, si e keni parë dhe si mendoni se do të përfundojë? Kur flitet për sistemin, hyn në lojë shumë aktorë politik të cilët tentojnë ta shohin apo ta ndërtojnë sistemin në funksion tyre. Është legjitime në planin pragmatist që dy partitë të mëdha mbajnë këtë sistem që është, pasi është sistem që ju sjell goxha avantazh në kuptimin e akumulimit të votës, nga pikpamja e formulës DON që ne kemi, nga pikpamja e nevojës për rreshtime koalicionesh ku përfitojnë nga partitë e tjera, nga pikpamja se
se si për llogaritet vota ku nxilet mandatet, në këtë kuptim do thoya që ky sistem është nga më të mirët në adresë të interesave që kanë dy parti të mëdha. Por, në krahun tjetër kemi parti të vogla, të cilët gjykojnë që sistemi është nevoja emergjente që duhet të bëhet dhe propozojnë sistem proporcional me kombëtar. Zoti Lami, përtej për llogaritive politike, në analizën tuaj apolitike dhe objektive të këtij momenti, prekja e sistemit a garanton zgjedhje më të mira në vend? Po si të thuash, ne përpiqemi tani që një shumatore problemesh ta shohim të lidhur me një shkak. Për shembull, unë po jap një kundërfakt. Sa herë kemi ndryshuar sistemin dhe zgjedhjet kanë qenë po kaq problematike. Ne mund të futemi tek vendet në Europën juglindore, që vijnë mbas sistemeve totalitare, që kemi ndryshuar më shumë sisteme zgjedhore dhe përsëri problemet janë po ato. Pasi mungon vullneti politik. Nuk ka sistem perfekt i cili nëse ti e përzgjedh, instalon dhe ai të eliminon gjithë problemet e tjera. Çdo sistem ka problemet e veta. Po sot ka një debat në lidhje me si thua forcimin e rolit të liderit nëpërmjet sistemit proporcional rajonal që kemi ne me listat mbyllura. Kjo është, por edhe me majoritar proporcional, ne liderin nuk e kemi pasur më të dobët. Apo këtu hidhet ideja që nëse ne do të shkojmë në sistemin proporcional kombëtar me listat hapura, mund na delegitimohet roli i liderit. Është vërtet, delegitimohet roli i liderit, kuptimin e peshës, influencës që ka në vendimmarrje për zgjedhje listë kandidatë, por na hapen shumë probleme tjera. Pra, mirëfilli duket se në parim garanci nuk e jep sistemi, por mënyrat e aplikimit. Sigurisht, aplikimit një kontekstin në cilin vendoset sistemi, vullneti politik, edhe marrëveshja mes palëve që ta shohin zgjedhjen si një formë ku të fitojmë më i miri dhe jo si një formë ku të tentojmë ta manipulojmë apo ta uzurpojmë atë. Tek ne nuk ekziston kjo ide dhe prandaj janë hapur këto debate, këto diskutimet që unë dhe ti e dim që sa herë afrohen zgjedhjet, gjithmonë ka debat lidhje me sistemin zgjedhor. Janë ndruar sistemet zgjedhore, problemet kanë mbetur po ato. Është ndruar leadershipi, problemi është po ai. Pasi mungojnë shumë mekanizma të tjerë. Sa po më thatë kur afrohen zgjedhjet, në fakt tashmë puna për reformën zgjedhore është bërë realitet duke i kthyer palët në tryez. A besoni se kësaj edhe zgjedhjet e parakoshme siç pretendon opozita janë afër? Nuk e përjashton mundësinë, por ne duhet të bëjmë këtë lidhje që ka një kusht nga Bundestagu gjerman lidhje me nevojën për sistem zgjedhor. Ka një draft nga OSBE-Odiri në lidhje me korrigjimin e sistemit zgjedhor që kemi aktualisht. Ka një projekt politik nga ana e opozitës e cila mendon që zgjedhjet e parakoshme janë mekanizmi për të shfryrë, për të tensionuar, për të dhënë zgjidhje shumë aspekteve që ka sot vendi. Dhe nuk përjashtot mundësia që ne të kemi dhe një situatë zgjedhje parakoshme. Por unë gjykoj në çdo rrethan, në çdo situatë që mund të krijohet, kjo është vendimarrje vetëm e kryeministit, pasi opozita i shteroi të gjitha mekanizmat për ta shtyrë opozitën drejt variantit të saj që ajo donte. Por u pa që mekanizmat nuk funksionojnë, nuk legjitimohen nga ndërkombëtarët dhe ndoshta edhe s'kan dhe bazë. Kryeministi do mbetet ai i cili do të vendosë, minutë fundit, ose në llogarit fundit, mos më del më mirë të shkojmë zgjedhje parakoshme, duke parë opozitën se si është, çfarë situate ka, çfarë mbështetje ka, apo do të garanton edhe legjislacioni për qenë. Sigurisht, apo do të lej afatin normal të zhvillimit zgjedhje, me që futemi këtë vit në një vit para zgjedhor, fushatën si thuash, edhe po aq është legjitime që të presim 2021 që zhvillohen zgjedhjet. Të dy janë vendime, njëra është kushtetuese që i mbetet çdo qeveri ta shfrytëzoj deri në fund, e dyta është kalkulim politik që kryeministri e merr në llogarit fundit dhe thotë pse jo, le të shkojmë zgjedhje parakoshme. Një nga argumentat me cilat opozita jashtëparlamentare ka tentuar të bindë për rikthimin e saj ka qenë faktori ndërkombëtar dhe kushtet e Bundestagut. Ju besoni se kjo bëhet vetëm për hir të Bundestagut gjerman apo do të ketë një reformë përmbajtësore, mirëfilli dhe një produkt që i duhet vendit? Sigurisht unë dhe ti dhe kush na dëgjon që ka një sy vigjilent për politikën e di që faktori ndërkombëtar ka një rol tek ne dhe shpesh herë vendimarrja politike është e diktuar edhe nga ata. Po ka një ndrim kursi nga ana opozitës e cila e ka këtë ndrim kursi edhe si pasojë presionit dhe indikimit faktorit ndërkombëtar. Edhe nëse kemi një ulje sot në lidhje me korrigjimin e problemeve që ka sistemi zgjedhor, i cili mund të ndodhte para një viti, mund të ndodhte edhe shumë kohë më përpara, sot ka ndodhur sepse ka një presion shtuar nga faktori ndërkombëtar. Kështu që
gjej me vend idenë që opozita sot është e shtrënguar të luajë këtë lojë e cila ndoshta mund ta luante më përpara, por ka menduar që për llogaritë saj të luajë një lojë tjetër. Megjithatë, loja në skenën politike shqiptare është rindezur, palët janë kthyer në tryezë dhe me sa duket zhvillimet do të jenë intense dhe dinamike në ditët në vijim. Por njësoj nuk ka ndodhur në Kosovë. Na befasuan me mënyrën se si realizuan zgjedhjet, megjithatë prej javësh kanë ngecur për marrëveshjen e koalicionit qeverisës. Si keni parë palët andej? Dhe atje është shkallë pjekurie politike, tregon edhe stadin në cilin është maturimi i leadershipit politik kosovar, i cili gjykon që ende s'është i gatshëm të negociojë, të ndaj pushtet për të bërë shtet. Me ç'duket më shumë prevalon ideja që të marrim shtet për të ndarë pushtet. Po të gjithë janë të prirur të kërkojnë për përgjegjësin, për fajtorët. Kë shihni fajtor në këtë rast? Sigurisht, partia që ka siguruar më shumë vota dhe ka përgjegjësi më të madhe. Po mos harrim se ka vetëm një ulse diferencë. Sigurisht, po nisur edhe nga niveli ulët i diferencës votave e duhet ta bëjë edhe më ndërgjegjshëm, më koshjente që pushteti duhet ndarë me aleatët dhe mekanizmat dhe format nuk mungojnë pasi qeverisja të lejë shumë hapësirë për të shpërblyer, për të ekuilibruar, për të ndarë, kështu që e gjykoj më shumë si një lloj defekti që ka leadershipi kosovar mbi mënyrën se si negociojnë apo mbi përgjegjësinë që kanë për të ndarë pushtetin edhe në këto numra shumë të reduktuar që kanë raport me njëri tjetrin. Tashmë janë afatet limituara kohore. Kush besoni se do të ishte alternativa më e mirë për Kosovën dhe nëse është kjo e cila është në fuqi, a është një koalicion kredibiliteti? Alternativa më e keqe do thoja unë do ishin zgjedhjet, rikthimi në zgjedhje. Alternativa më e mirë do ishte që të formohej kjo qeveri e cila ka vend mjaftueshëm për të ndarë ministri, drejtori e kështu me radhë. Ne në këtë kuptim mund të kemi një eksperiencë pak më të mirë se rasti i leadershipit kosovar mbi mënyrën si ndajmë pushtet. Sigurisht ndoshta tek ne prevalon shumë aspekti pragmatist, aspekti kalkulativ dhe shumë pak nuk po ndodh me Prishtinën zyrtare. Dhe shumë pak ai përgjegjërisë. Dhe unë nuk e uroj të jetë vetëm ky treguesi nga nisën për të ndarë pushtet. Por gjykoj që ne ka eksperiencat mira se Kosova blend për t'ju referuar modeleve që kemi ne. Zoti Lami, unë ju falenderoj për analizën që sollët sot. Ishte kënaqësi dhe për mua.